kanë kaluar më se 30 vjet, prej kohës kur e kishte vizituar Kosovën, aso kohë duke mbrojtur portën e Dinamos. Marian Vlak, legjenda e portës së Dinamos së Zagrebit, për disa ditë qëndroi në vendin tonë për vizitë te skuadra e Lirisë nga Prizreni. Vlak nga vitet e 90-ta merret me punën e trajnerit, ndërsa më parë ishte një nga portierët më të dalluar në ish Jugosllavi. Ai ka menaxhuar me Dinamon e Zagrebit, Ferencvaroshin, Zhilinan, Fehervarin dhe së fundi me Vashashin e Budapestit. Ai na foli për ndeshjen e Lirisë me Prishtinën, për futbollin kosovar, për dallimin mes tij dhe futbollit kroat, si dhe për legjendat e futbollit të Kosovës në kohën kur ai ishte portier i Dinamos. I pyetur për ndeshjen që Liria e fitoi ndaj Prishtinës, Vlak shprehet: Mendoj se ndeshja në përgjithësi ishte e mirë, e pa qarë deri në fund kur rivalet luftonin për të mbijetuar, ajo ka kënaqur, edhe cilësia e saj ishte solide. Në pyetjen sa ka dallim mes futbollit kroat dhe atij kosovar, ai thotë se është e vështirë të gjendet ndonjë krahasim mes tyre. Është vështirë të krahasohet Liga e Kosovës me atë të Kroacisë. Në Kroaci me siguri ka skuadra më cilësore, por mendoj se ndeshja ka treguar se ka shumë lojtarë të talentuar nga të dy palët rivale. Pra vështirë është të krahasohet me Ligën Kroate, sepse futbolli kroat ka më shumë investime, më shumë jepet për futbollin. Kështu që shikuar nga kjo pikpamje, ndeshja më ka befasuar për të mirë. Vlak tregon edhe për mundësinë që ndonjë lojtar i Lirisë të kalojë në radhët e Dinamos, duke mos e përjashtuar mundësinë, por edhe duke treguar se me një ndeshje nuk mund të marrin lojtar. Në radhët e Lirisë sot pati lojtar që treguan cilësi të caktuara, mirë po nuk mund të them në këtë qasë se kanë do një lojtar që ka kënaqur, por me siguri se kanë cilësi të caktuara. Për të dhënë një vlerësim të sakt, duhet këtë ta përcjellim në mënyrë më cilësore dhe më të mirë. Me një ndeshje nuk mund të themi se mbasë ndonjë lojtar mund të paraqitet në radhët tona. I pyetur për dallimin nga koha kur vinte si portier dhe kohës së tashme, Vlak tregon se ka shumë dallime. Më pas flet edhe për lojtarët që u dalluan aso kohe. Në kohën kur unë kam luajtur para më shumë se 30 vjetësh, Prishtina ishte jashtëzakonisht e mirë. Ishte Prishtina, te Teksti, te Tetovës, Trepça, Mitrovicës që patën lojtarë të jashtëzakonshëm, pra ishin Fadil Vokri, Vëllezrit Muriçi e Batrovic. Këtu pati shumë lojtarë cilësor dhe aso kohe, liga ishte shumë e fortë, ishte më e fortë se ajo e Kosovës. Marian Vlak, si përfaqësuesi Dinamos dhe përfaqësuesi të Lirisë, kanë nënshkruar edhe marrëveshje mes tyre për të thelluar bashkëpunimin në të ardhmen. We'll be right back.